Shtetet e Bashkuara po planifikojnë të vendosin armë bërthamore në Mbretërinë e Bashkuar, për herë të parë në 15 vite, pasi kërcënimi nga Rusia po rritet. Kështu sugjerojnë disa dokumente të Pentagonit, të publikuara nga gazeta prestigjose britanike The Telegraph. Kontratat e prokurimit konfirmojnë se SHBA synon të vendos koka bërthamore 3 herë më të forta se bomba e Hiroshimës në bazën ajrore. Amerika i tërhoqi raketat bërthamore nga Britania e Madhe në vitin 2008, duke gjykuar se kërcënimi i luftës së ftohtë nga Moska ishte zvogluar. Por tani situata ka ndryshuar dhe vendosja e pajisjeve, si mburojat balistike apo ndërtimi i ambienteve për ushtarët amerikanë në këtë bazë britanike, do të fillojë në muajin qershor. Publikimi i një lajmi të tillë vjen pas paralajmërimeve të krerëve ushtarak të NATO-s, se vendet anëtare duhet të përgatisin qytetarët e tyre për luftë me Rusinë. Ndërkohë rusët janë kundërpërgjigjur përmes zëdhënëses së Ministrisë së Jashtme Maria Zaharova, duke u shprehur se Moska do të ndërmarrë kundërmasa.